Uzina e radiotelevizorëve në Durrës ishte uzinë për prodhim elektronike të konsumit të gjerë dhe për sektor të ndryshëm të ekonomisë. Ka filluar punën në vitin 1963 si një repart më vete i uzinës elektromekanike dhe u nda si uzinë më vete në vitet 1973-1974. Qysh në 1965 ka filluar montimi i radiove dhe televizorve, ndërsa me 1969 u vu në pun linja për prodhimin e televizorve bar dhe zi. Me kalimin e viteve u plotësuan disa linja prodhimi me teknologji të përparuar, si ato të përpunimit të qarqeve të stampuara, prodhimit të kasetave, si dhe për një varg detalesh metalike dhe plastike. Në vitet 1980, vërbimtaria e uzinës u zgjerua duke hedhur hapa në prodhimin eksperimental të televizorëve me ngjyra dhe të disa pajisjeve elektronike për automatizimin në proceset industriale. Në rreth 20 vjet të vërbimtarisë së saj u prodhuan disa 10 tipe të radiosh, televizorësh, magnetofonësh, stabilizatorësh e aparatesh të tjerë matjeje, kontrolli dhe komandimi, duke plotësuar gjërësisht nevojat e vendit. Në vitet 1990, uzina u mbyll për shkak të konkurencës nga prodhimet e importit. Në këtë uzinë të radiotelevizorëve, sot punojnë krah njëri tjetrit, pothuajse të gjithë ata pionerë të dikurshëm, që pasion i drejtojnë në të njëjtin rreth të shtëpisë së pionerit.